biseduam drejt për drejt për dokumentare që ajo po i zhvillon, e natyrisht punën po bën të mirë, e kur vjen Kosovë e pyesin më mirë këtu, apo atje. Kjo në fakt është edhe një prej pyetjeve më të shpeshta që ju bëhet gjithë bashkëdhetarëve, e sidomos kur Gzimi po ja bën këtë pyetje në minutat e parë ndoshta që zbresin në Kosovë duke qëndruar atje në aeroportin e Prishtinës në orare të ndryshme varësisht nga fluturimet se si janë. Por juve është këtë pyetje, këtëherë ka bërë edhe pyetje tjera, pak keni me harxhu. Pak kaparet çashtu. Që ju Gjakovarët s'keni qef me ju prej kaparet, po me sa në ta Gzimi që duket kogja shumë do të shpenzojnë këtë verë. Në fakt gjithmonë kanë shpenzu. Edhe ndoshta nga një herë edhe më shumë se ç'duhet duke ishti ka një herë me pagu ma te për se sa që janë çmimet. Si atë barcoletën e harrova kuletena? Qashtu, që. Hajtë se ti jo arë prej jo, është të nëse om kuletëm me veti, paguj qëto. Për ndysh e Brysh po do këtë shumë e bukur, a? A, nuk e dija ka pas ndo kush që ka arë nga Brysh, për deri sa Gzimi i ka prit në aeroport, po ma mërë mendja kryesisht janë nga Zvicra. Oke, okay. Hajde shumë bashkë këtë material përgatitur nga Gzimi. Apo ta sheni që kemi arë në aeroportin e Prishtinës, edhe sheni logarinistë një gradë poshtë ekranit juj, dihet me njëherë se që ka me ndodhë matutje. Kështu që nuk po hupim kohë heq, po shkojmë rena për disa gjanat mira dhe interesante. Shkojmë. Po e shoqë që pas një marë shumë valigja, po më tregonë sa kilogram ju bërë në përra përsesh? Se di, vëllë, të këta e më gëmë, unë e vëshë ku dalë mi prit. A ti ke dalë mi prit, ti e familjar, ka nge dalë mi prit? Dhe cili qëtet keni arë? Prej Zvicrës, Arau. Po e shoqë që për mes valizëve për mduket pas një menaj gjatë. Sa keni menaj? 3 javë. A keni arë vëqë për pushim, a keni do një event sa këtu, mos e tasëm, mos e diska? Tasëm edhe pushim. Pushim martohet? Lavi. Si ka lutë rrugës, mirë? Shumë mirë, falënderit. Prej cilit vend po vini? Pizhenirës. A keni me qëndru gjatë, sa keni me qëndru? 3 javë. Vesh 3 java? Bol, vesh 3 javë. A dalin 3 java ki qef me najtë ma shumë po të prejtë punë atje? Po, kam qef me najtë ma shumë, po të punu njeri su me najtë ma shumë, bol 3 javë, sa mi po parë familje, shumë mirë. A po më tregojnë për afërsisht sa pare të shkojnë me një ditë, këto më pëshënë? Me një ditë se këshirën, por me €7, €8, ja gjojnë. E biletat, apo kushtojnë shrejtë, sa për apërësisht? Lëshon. Na i këna nëzirë që 5 muj, ka 500 frank i këna kogu. Unë jëmë përpërshim këto, 4 javë këmë e nejë. Shka përqenë ma shumë e bëhtëm? Valojnë, unë përpërqenë këto me po familjen, me hongën fli. Për fli ka normali ma shumë të janë? Për, për nonës. A në këpërësit familjarë që shkojnë shpesh tash me hongër me njerë pa fli? Nuk di, apë e di që jena ose... Ja, keni bo për fastia? Për, qashtë. A, bukë, ka ljofë që sa ma mikë. A, jo, për e di që... Cili qytet keni arë? Düsseldorfit. Sa keni me qëndru këtë në Kosovë? 4 javë. Qa ju pëlqenë me bo ma shumë Kosovë? Bazen me shku. Vesh bazen e kur gjatë tjetëra? Jo, vesh bazen. Sa t'ka kushtu që ke bilet? Pa më varë, nëse rezervën herët shumë, nuk jenë shtu. Jo, e keni rezervu herët, apo... Nuk më rezervu shumë herët, dikon ishtë një pas të e këtëfise. Në gëmë për shka ka marë mali me shumë të këtëse? Për që bata. Për që bata? Për që bata. A ki më shku që tash minjarë mi rezervu një pese? Drejt, një pese po një dhejtë që. Pa, forësish, pa i spedi pra forësish, vëq 2-3 mjerë, 4 mjerë, o pra forësish, që shkujnë me qënë se tash, moshtë edhe vlavi, këtu e ko biznisin, e falenderojmë që kujdesit për prendjerë zakoni shumë. Pra ashtu edhe kunovin, gjithashtu si kvazgjo, po e falenderojmë edhe ato
për ata e kanë pak më vështirë se i kanë non-stop këto, na kur të mujmë mendimin me mundësinë tonë, ju ndihmojmë për ndryshe ushqimin e kalojmë mirë me ta. A vini shpesh këtu? Po vim, mesatarisht 3 herë në vjet, me siguri vim. Tregon pak për bileta, apo janë shtrajt dhe ka sopra për së shpesh? Po, shi që, sezona, sikur në krejt venet, sezonës kushtojnë pak ma shtrajt. Për shembull kësa herë sa i ka? Për shembull kësa herë na ka kushtu dikun ofër 540 euro për person. Por kuptohemi mos ta bëjmë tragjike këto, ta veqojmë edhe atëherë kur të vim edhe kanë herë me 29 euro, 39 euro. Po sezona në çdo vend ku të shkojsh në sezon është shtrajt. Mirë për mëra. Në cilë qëtë keni arë? Prej Düsseldorf. Sa ko keni me nëjë këtu në pësot? Një një mundur. Në kam pak sa pare e argjën me një pushim për lishë pasë? Varë. Sa të ku argjën njërë? Për a fristesh? Po 3.000, 5.000. E biletat apo kushtu një shtrajt, sa të ka kushtu kja biletat? 300, të shmonë. Me cilit vend po vendu? Edhe nga Gjeneva. Po që që jemi një bebosh të vogël, shumë bukur. Me 3 beba. A është një rapar për bebe? Po. Jo, në fakt është e dyta. A i beni shpesh fmit Kosovë dhe sa e dojnë fmit Kosovë? Po, më dojnë shpesh për normalisht për me një familjen e vetë, familjen e babi, familjen teme. Ja, ju pëlqen juve në Kosovë, që shkaloni? Mirë! Kënë kemi e përshëndet? Po. A e përshëndet gjyshin? Po. Edhe dajen, edhe tetën? Po, halat. Halat. Të tregon pak për bileta, se pësho që je familjarisht, apo ju kushtojnë shtrajt? Po, ka një një qifër për shambull, sa ka mujtë me kushtu për ca hera bileta? 260 frank për personin, po në plus bagajë. A vjen shpesh vajtë në Kosovë? Po, që shumë. Po besoj ju jeni edhe gjësh edhe... Vjetë, po gjësh 8 herë. Për cilin ju merë mali ma shumë, për vajtën a për nipat e mesa? Për gjithë, ata e vilat, normal që na merë mali, po dhe nipat e mesa duen shumë. Ne vim prej Gjenevës. Sa kini me qëndru për besoj? Një buj. Po du me të pyt pak për bileta, apo kushtuar në shajtë këtë periud apo jo? Jo, jo, mire, kemi kaluar me bileta. Sa ju ka kushtu që ke bileta për ta? Për këta dhe të shku me ta me dikun ka 400 euro. Sa keni me qëndru këtë? Një 4 javë. Tregon pak biletat, apo jo në shtrajt këtë periud apo jo? Sa ju ka kushtu ke bileta? Po nese, për një njeri, më tonë është e shtrajt, po për familje, komplet po. Sa ka kushtu këtë herë, a mund është me nga të rëndu? 250 dëshmonë. Po mdo këtë e pas ke marrë mas lire prej përgjigjeve që i mora dhe vetashe. Po, se kam në rezervu ma herët për një. Për shkat ka marrë male mas shumë të këtë në Kosovë? Për ven, për krim, për familje. Përse një gjithë. Që shkaj këtë rimi, mirë? Mirë, mirë, pak u vanufë, mirë. Për cilit ven këni uftu? Qëtë një njështë një ishë, një kajde. Se? Shkurt, dy pytje për të bojnë. Hajtë, banë. Për shemë të me të pyk pak për biletën. Sa të ka kushtu, apo kushtu një sajtë këtë rrugë? 500. Kam pak për bileta, a ju kanë kushtu shtrajta e që? Kanë kushtu mesatarë ashtu. Për shemëll një qifër, sa të kam ujtë me të kushtu që këpë të tërë? 500 franga, tyse. 500 franga. Në cilë e dvenë kënë janë? Gjenevës. Që shkoj këtë të rimi, mirë? Mirë, mirë. Pak me vanë, e së për qatë. Sa ko keni me qëndru në kësë? Një mund. Tregon pak me bileta, me qëmime, që shpo qëndrona, po janë shtrajta jo? Shtrajta që në bërë. Një shifër, apo na jep, sa të ka kushtu bileta jo? Shtë që. Ja morë më herët, po e prita vlovë. A po atë? A na i ku vlovë? E qaj keni këtë bëgjushin këtë? Vlovë. A është hera parë që po vjen këso? Kjo po vjen herën e parë, se kjo po të mundi. A është edhe hera jote e parë që po është? Jo, jo, unë e shë edhe atje. Që shkoj për të rimi? Mirë, mirë, krejtë për të rimi, në regullë. Pre cilit vendë? Pre Zvicrës, Gjenevës. Tregon pak për biletat, apo ju kushtojnë shtrejt? A jo, këtë periud, apo mundi me përbalu? Jo, shtrejt a biletat në këtë periud, nësë mi rezervu ma herët, është pak mështë. Sa ju ka kushtu për shemë në sa herë? Mu më kanë kushtu lirë, 200 franka këthyse.